Mirikthyer në këtë pjesë të tretë të emisionit thuaj mirëmëngjes, se në fakt do të ndalemi ashtu si kundër e përmendëm edhe në fillim të emisionit tek qendra e zhvillimit e më falni e karrierës dhe alumnit pranë Universitetit Fanoli këtu në qytetin e Korçës. Do të jemi me Romeo Terolli, specialist i kësaj qendre, pra i qendrës së karrierës dhe alumnit në Universitetin Fanoli në Korçë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe në studio. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi të ndodhem këtu mes jush. Do të flasim në fakt për rolin e kësaj qendre, sepse dilemat e maturantëve tashmë është periudha kur ata kanë më shumë dilema dhe roli juaj, cili është roli juaj dhe le ta nisim në fakt me qendrën dhe funksionimin e saj. Për ata që janë duke na ndjekur, çfarë është qendra e karrierës dhe alumnit këtu në qytetin e Korçës, cili është funksioni i kësaj qendre? Në fakt ju bët një emërtim maturantët, por në fakt qendra e karrierës nuk funksionon vetëm për maturantët, do ta saksoj këtë gjë. Patjetër. Qendra e karrierës është një zyrë ose më saktë është një mjedis, i cili është dedikuar për tre kategori, pra tre target grupe që në këtë rast janë maturantët dhe ne kryejm pjesën e promovimit dhe informimit të maturantëve. Është për pjesën e studentëve, pra ne asistojmë gjatë gjithë kohës që studentët janë pjesë e Universitetit të Korçës dhe sigurisht edhe pjesës alumnit, që është pjesa e studentëve që kanë përfunduar studimet në Universitetin e Korçës, por që le të themi ne ndjekim vazhdimisht gjatë gjithë jetës së tyre, duke i ftuar në universitet dhe duke krijuar këto orat e bashkëpunimit për studentët aktual dhe për ata që tashmë janë larguar nga universiteti. Pra kjo qendër nuk funksionon vetëm për maturantët, por funksionon për gjithë studentët. Eksakt, ka tre shtylla të saj, me të cilat ajo ndërton situatën veprimtarinë e saj dhe zhvillimin e saj. Në rregull. Unë në fakt me qenë se nisëm me maturantët, doja të të pyesja sa i rëndësishëm është informimi i maturantëve, pra për ata që do të jenë studentë të ardhshëm të universitetit. Në fakt ju përmendët pjesën e maturantëve dhe ndoshta jo pa të drejtë sepse është periudha tashmë që kryhet edhe pjesa e promovimit të universiteteve tek maturantët dhe Universiteti Fanoli ka kryer si thuaç pjesën e promovimit të universitetit. Është shumë e rëndësishme në fakt me të drejtën, sepse ka një vakum midis si thuaç pjesës së informimit të maturantëve në raport me ato çka universitetet promovojnë ose ofrojnë si thuaç për ofertën e tyre akademike, pritjen e tyre akademike. Dhe në këtë rast universiteti ka kryer pjesën e promovimit të universitetit tek maturantët gjatë periudhës 22 shkurt deri në 31 mars, ashtu siç është parashikuar dhe nga udhëzimet e Ministrisë së Arsimit, në formatin online, në faktura pak në detaje, por ishte e rëndësishme për të saktësuar pjesa e promovimit. U zhvillua përmes platformës Zoom dhe përmes një kalendari tashmë të caktuar nga Ministria e Arsimit, por sigurisht Universiteti i Fanoli ka shkuar edhe për tek saj. Ne kemi meritur që të zhvillojmë dhe takime maturantët, takime drejt për drejtë tek ata, ku ju kemi shpalosur si thua ofertën akademike që ofron Universiteti i Korçës dhe të gjitha mundësitë apo oportunitetet që ata mund të gjejnë duke studiuar në Universitetin Fanstianori të Korçës. Normalisht sepse jemi në një situatë ku akoma nuk kemi një lehtësim të kushteve dhe jemi edhe pse kemi kaluar atë periudhën e vështirë të Covidit dhe ashtu siç e përmendët dhe ju, këto takime janë bërë online edhe normalisht me një numër të kufizuar studentësh ose maturantësh. Patjetër, ju e sapo e thatë që ne jemi ende në masat anti-Covid, caktuar nga komiteti i ekspertëve dhe siç e u thashë, pjesa e promovimit ashtu siç është udhëzimi këtë vit në shkurt të këtij viti, pra në vitin 2021, u kryer përmes procedurës online, pra përmes takimeve online, takimeve në Zoom, që ne në fakt ja u dërguam drejtorive arsimore, të cilat ja u tequan më tej drejtorive të gjimnazeve dhe pasaj drejtorëve të gjimnazeve ja u shpërndan studentëve, maturantëve sipas profileve caktuara që ata kishin interesin e tyre. Sigurisht që kjo ishte e vështirë dhe komunikimi virtual ose komunikimi përmes platformave është i vështirë dhe për këtë arsye na u dëshë të bënim edhe këtë pjesën e dytë, pjesën e promovimit, duke takuar ata, por duke ruajtur si thua pjesën e masave Covid dhe duke u takuar me një numër më të kufizuar, qoftë nga pjesa e maturantëve, por edhe nga pjesa e stafit akademik dhe ndihmës akademik të universitetit. U gjykua që ishte një formë shumë e mirë për pjesën e promovimit, sepse këtu dalim të e që ju thatë pëse është e nësishme, sepse maturantët marrin informacionin e pare pikrish duke qenë në kontakt me ne, pra duke në parë ne, dhe duke shtruar ato pyetje që ata mund të kenë ose paqartësi që ata mund të kenë raport me programet që ofron universiteti apo me kriteret që duhet të plotësojnë maturantët për të pranuar në universitet. Pra vlen të theksohet që takimet edhe gjithë funksioni juaj si qendër është përshtatur edhe me kushtet e pandemike, edhe nuk do të kishte zgjidhje tjetër? Jo vetëm qendra e karrierës, por në total universiteti, qoftë procesi mësimdhënës, por qoftë edhe pjesa e pjesës mbështetëse, pra asaj që ne quajmë pjesa ndihmës akademike e universitetit, sigurisht që jemi përshtatur kushtet e pandemisë COVID-19 dhe kemi kryer gjitha veprimtarit tona bazuar duke dhe respektuar këto masa. Meqense përmendëm dhe universitetin, le të ndalemi pak tek ajo se çfarë ofron Universiteti Fan Stilianoli këtu në qytetin e Korçës, le të ndalemi pak tek fakultetet edhe tek programet që ky universitet ofron për gjithë studentët. Universiteti Fanoli ka katër
fakultete, mbi të cilat vepron, dhe janë fakulteti mësuesis, ose edukimi, fakulteti edukimi dhe filologjis, i cili është i përshtatur kryesisht tek pisa e degve të mësuesis, kemi fakultetin e bujësis, me profilet e bujësis, kemi fakultetin e ekonomis, që sigurisht i përshtatë profilit ekonomik të tregu, dhe fakultetin e shkenca natyrës dhe shkencave umane. Aktualisht në Universitetin Fanor janë 58 programe studimi në gjitha nivellet e studimit, mund t'ju them se 26 për tyre janë të nivellit bachelor, pra për maturantët, por sigurisht kemi dhe shatë programe dy vjeçare profesionale, të cilat janë për maturantët, po janë pa notë kriter mesatar për të në universitet. Kemi edhe një profil doktorature, duke plotësuar si thua të gjithë nivellet e studimit që ofron Universiteti Fan Selanoli. E kuptoj, atëherë meqense ne folëm për studimet, unë doja të dija cilat janë kriteret që duhet të plotësojë një maturant për të qenë pjesë e këtyre programeve të studimit që ofron Universiteti Korçës. Maturant kanë plotësuar formularin A1Z dhe duke plotësuar formularin A1Z kanë përcaktuar si thua pak a shumë edhe trendet e programeve, të cilat ata do përzgjidhin për studimet e tyre të ardhshme, duke përzgjedhur degët pra praktikisht, por mund t'i them diçka që ka një kriter mesatare që është ndoshta kriteri më i rëndësishëm për të aplikuar dhe përzgjedhur një degë të universitetit, dhe në këtë rast Universiteti Fanoli, me vendim të Këshillit të Ministrave, ashtu siç marr vitin e kaluar dhe vazhdon dhe në këtë vit, është dërguar sigurisht një vendim mbi VKM-n e këtij viti që kriteri mbet ai çka qen. Pra, në shumicën e programeve studimit, kriteri i notës mesatare është 6.5. Për gjitha programet e studimit, por ka edhe disa veçanti, të cilat unë duhet të saktësoj, që është për profilin e mësuesisë, dhe vetëm mësuesisë ka një notë mesatare për 7.5 në hyrje. Sikundër kemi edhe programet e tjera, të cilat nuk kanë notë mesatare. Unë ja u thash pak më parë, janë programe dy vjeçare profesionale, të cilat nuk kanë kriter notë mesatare dhe mund vit aplikoj kushdo nga prej maturantëve. Sikundër kemi edhe programin edukimi fizik dhe sporteve, i cili në vetvete është një program që nuk ka notë mesatare, mund vinë të konkurrojnë të gjithë maturantët. Por ka një proces konkurimi para prak i cili zhvillohet në periudhën e kushtit dhe janë kryesisht provat fizike që ata duhet të kalojnë për të kualifikuar për të vazhduar studimet në këtë program studimi të edukimit fizik dhe sporteve, pjesë e fakultetit të mësuesisë ose fakultetit të edukimit dhe filologjisë. Në fakt ky informacion është shumë i nevojshëm për gjithë maturantët që duan të bëhen pjesë Universitetit Fan Stelianoli dhe erdhi më së miri nga ana juaj gjithë ky informacion lidhje me kurset e pranimit. Le ndalemi pak tek degët që janë më të pëlqyera nga studentët në Universitetin Fan Stelianoli dhe padyshim që numri studentëve është më i lartë dhe degët që kot e fundit kanë pasur një zbehje në numrin e preferencave të studentëve. Në fakt tani nga kjo e dyta nuk mund të them që ka pasur një zbehje sepse programet e studimit të universitetit janë të gjitha domethënë kanë maturant, pra thithin maturant, do thotë që ato kanë vazhdimsi, kështu që nuk mund të them që janë pak preferuara, por ka degë të cilat kanë kuota më të larta dhe ka degë të cilat kanë kuota më të ulta në raport me degët e tjera. Kryesisht degët më të preferuara janë infermeria, e cila tashmë është një trend, mamia, janë degët të Fakultetit të Shkencave të Natyrës dhe Shkencave Umane, por kemi edhe degët të tjera siç është gjuha angleze për shembull në Fakultetin e Mësuesisë, që është një degë shumë e preferuar për studentë, për maturantët, studentë të ardhshëm, të cilët kanë edhe një treg të sigurt, por gjithashtu edhe programet e Fakultetit të Ekonomisë, që mund të jetë financë kontabiliteti, e cila është një degë që ka një, po themi, ka një kapacitet kuotash që plotësohet që në raundin e parë, njësoj si infermeria. Në fakt duhet të saksoj edhe për edukimin fizik dhe sportit, i cili është një nga programet e studimit që kuotat e tij plasojnë që në raundin e parë. Pra nuk na duhet që të kalojmë në raundin e dytë e tretë me aplikimet e maturantëve, por si thua, ky proces mbyllet që në raundin e parë dhe janë degë të cilat kanë një lloj kuote, po themi që shkon diku në 45-50 studentë që plasojnë që në raundin e parë. Ne kuptoj. Unë do doja të ndaleshim edhe pak më tepër tek infrastruktura dhe kushtet që ofron universiteti, pra për studentët që janë ose për maturantët të cilët do ta zgjidhin këtë universitet. Pra bibliotekat, laboratorët e ndryshëm, çfarë ofron Universiteti Korçës? Kjo është shumë e rëndësishme dhe është pikërisht një nga ato aspektet pse maturantët duhet zgjidhin Universitetin Fan Selanoli të Korçës dhe pse nuk duhet të kenë dilemë për të zgjidhur Universitetin Fan Selanoli të Korçës. Sepse nga ana logjistike universiteti është, po them, më moderni ose ndoshta një nga më modernët në Shqipëri. Çka dua të them me këtë? Dua të them që studentët kanë një hapësirë logjistike të tyre, e cila ju vendosen në funksion dhe sigurisht për procesin mësimor, për punët e laboratorit, për bibliotekat ashtu siç juve saktësuat, për qendrën e karrierës, për qendrën e formimit të vazhduar. Pra ka një shumësi zonash dhe hapësirash ku studentët mund të studiojnë dhe mund të kryejnë, si thua, pjesën e tyre të studimit akademik në kushte shumë të mira. Ndryshe nga universitetet e tjera, ndoshta nuk është rasti, por si shembull ne marrim Universitetin e Tiranës ku ka shumë studentë të cilët hapësira logjistike nuk ju përgjigjen. Ndërkohë që në Universitetin e Korçës kjo hapësirë dhe të gjitha këto mediume auditore, salla leximi etj. Janë gjitha të
të lira dhe studentët mund të si thua studionin aty, por edhe të kryejnë veprimtaritë e tyre jashtë sferës akademike. Unë kam qenë vetë studente Universitetit të Korçës dhe doja të shtoja diçka, në një farë mënyrë dua ta aprovoj atë që thatë edhe ju, sepse mësimi ose zhvillimi i orës të mësimit në auditorët e Universitetit të Korçës normalisht bëhet edhe më interesant në momentin që ke të bësh me laboratore të ndryshme, në momentin që ke një bibliotekë e cila vjet në dispozicion të vetë studentëve. Pra nuk është e nevojshme që nëse ti ke për të punuar një material ose një detyrë që të caktohet, nuk është e nevojshme që të shkosh të blesh libra të ndryshëm të cilat do të shërbejnë vetëm një herë, po ke një bibliotekë e cila është në dispozicionin. Mund të them nuk është çështja vetëm te bibliotekat, domethënë biblioteka është një aspekt shumë i rëndësishëm dhe pa frikë mund të them që ne sot kemi të paktën 50.000 botime në universitet, kështu që të gjithë studentët mund të vinë dhe të marrin të gjitha informacionet ose botimet që ata kërkojnë për studimet e tyre, por edhe jashtë studimet e tyre, por është edhe pjesa, kjo është pjesa e bibliotekës, por ka edhe një pjesë tjetër shumë të rëndësishme të laboratoreve, programe të caktuara studimi, siç mund të jenë biologji, kimia për shembull, që kanë laboratore specifike me aparatura specifike dhe me materiale specifike që duhen për programin e studimit, sikundër kemi edhe bazën eksperimentale për fakultetin e bujqësisë, i cili është shumë i rëndësishëm dhe aktualisht studentët janë duke kryer praktikën pranë po themi bazë eksperimentale, e cila ka të gjitha hapësirën dhe oportunitetin që studentët jo vetëm të marrin pjesën teorike, por sigurisht të njohin edhe pjesën praktike. Kështu që kur flasim për logjistikën dhe për hapësirën që universiteti ofron studentëve, mund të themi që është e plotësuar dhe i ka të gjitha ato kriteret që kërkon pjesa e cilësisë së mësimdhënisë akademike në universitet. Unë në fakt doja të kthehesha përsëri tek qendra e karrierës dhe alumnit dhe doja të dija në fakt sa efektiv ka qenë roli juaj si qendër tek zgjidhjet e studentëve. Po, unë jam kontakti i përditshëm me maturantët, kështu që le të themi që kontakti i parë me maturantët kur bëhet pjesa e promovimit jam unë dhe ata si thua përmes meje arrin që të marrin këtë informacion e parë për programet e studimit, kushtet që ata do të plotësojnë, kriteret, cilat janë mundësitë që ofrojnë Universitetin e Korçës. Kështu që them se qendra e karrierës te pjesa e parë ose shtylla e parë e saj pjesa e maturantëve është shumë e rëndësishme edhe për të marrë informacion gjatë procesit të aplikimit, sepse që nga ky moment tani kur ata përfundojnë studimet, po themi pjesën e provimit të maturës shtetërore deri në fillimin e studimeve në universitet, pra pjesën e aplikimit dhe regjistrimit në universitet, qendra e karrierës është ajo që i përgjigjet studentëve për çdo lloj informacioni që ata kanë nevojë ose për çdo lloj informacioni që ata kanë të paqartë. Kështu që për pjesën e informacionit dhe kjo është ajo që ndoshta është e rëndësishme, maturantët janë të plotësuar vetëm duke u interesuar për qendrën e karrierës. E kuptoj. Unë doja në fakt të shtoja që në lidhje me këshillimin e karrierës, sa është e vlefshme kjo për studentët ose për maturantët dhe sa afër i mban ky këshillim karriere me tregun e punës. Pra, është e vlefshme në lidhje me kur një maturant zgjidhet programin e studimit, pak a shumë ka përcaktuar dhe fatet e tij të studimit, sepse do duhet që me programin e studimit ai të zgjidhë profesionin e së ardhmes. Kështu që është shumë i rëndësishëm këshillimi i karrierës në këtë moment, kur bëhet pranë, po themi pranë gjimnazeve ose kur bëhet siç u bë këtë vit në mënyrën online, por maturanti nuk është se merr mbështetjen e karrierës vetëm në këtë moment. Ai merr mbështetjen e karrierës dhe gjatë kohës kur është student, pra ne ofrojmë dhe trajnime të studentëve kur janë aty, bëjmë pjesë të programeve të shkëmbimit, bëjmë pjesë programeve internshipeve, bëjmë pjesë të programeve të aftësive ndryshme që ata të zhvillojnë dhe në momentin që dalin tregun e punës këto aftësi të buta, ata ti kanë tashmë pjesë të tyre dhe kur ti dalin tregun e punës ti jeni shumë edhe më situash dhe ta gjeni më kollaj veten tyre në tregun e punës. Kështu që qendra e karrierës bën gjithë po themi kalimin e një individi, në këtë rast maturanti, i cili kalon edhe përmes filtrit të universitetit dhe pastaj del në tregun e punës. Duke qenë specialist dhe ju në fakt e përmendët edhe pak më parë që jeni ndër të parët që përballet me studentët, cilat kanë qenë dilemat më të mëdha të studentëve që kanë kërkuar përgjigje nga ju, pra pyetjet që ju kanë bërë më së shpejti. Me thënë të drejtën, studentët nuk është se kanë pasur shumë informacion, maturantët në këtë rast nuk kanë pasur shumë informacion në raport me situash me ofertat akademike në këtë rast që ka Universiteti Fanoli, por edhe me hapësirën logjistike të universitetit. Një detaj shumë i rëndësishëm pyetjet që kanë qenë kryesisht për pjesën e tarifës, që mund ta saksoj dhe me që është rasti këtu mund të them që universiteti ka tarifat më të ulta në rang republike për pjesën e studimeve. Gjithashtu një pjesë e mirë studentëve marrin dhe bursa, janë dhe pjesë 12 kategorive që janë përcaktuar në VKM, ku ata përfitojnë bursa dhe nuk e paguajnë si thua tarifën vjetore, por përgjithsisht to kanë qenë ato që janë ndoshta pyetjet më elementare. Kriteri notës mesatare ka qenë një nga pyetjet, po themi, që është bërë më shumë nga maturantët. Dhe sigurisht është janë sipas profileve të caktuara, degëve të caktuara, sigurisht ja kemi thënë cila është nota kriteri mesatar,
dhe pisa e po themi infrastrukturës akademike, ata kanë dashur që dhe të vinë pra Universiteti Fanoli dhe një pisë mirë maturantëve kanë ardhur pra Universiteti Fanoli, janë shoqëruar nga pedagog, nga mësuesit e tyre dhe pastaj sigurisht dhe nga stafi akademik i universitetit, por edhe nga stafi ndihmës akademik për të njohur me mjedisin dhe realitetin që ka Universiteti Fanoli dhe për të parë ambientet e tyre se ku ata do të studiojnë si thuaç në të ardhmen. Ajo që do të theksoja unë është që për pjesën e tarifës që është e ulët edhe shkak të bursave që janë dy faktorë që janë vlerë shtuar e Universitetit Fanoli dhe kjo janë, është diçka shumë e mirë që i thith, si të thuash, maturantët. Jo, kjo është nuk është çështja vetëm tek thithja, por është problemi tek përfitimet që ata kanë duke marrë pjesë te Universiteti Fanoli. Dhe në këtë rast kjo që ju vetat është e vërtetë. Me vendim të Këshillit Ministrave janë 12 kategori që përfitojnë uljet të tarifës studimit ose nuk janë situash janë të përjashtuar nga tarifa e studimit, por studentët cilët kanë një mesatare mbi 6 përfitojnë në përgjysmë të tarifës të studimit, do thotë që nga 20.000 lekë që është tarifa më e lartë që ka universiteti, ata përfitojnë me 10.000 lekë, pra kosta financiare për të studiuar në universitet është praktikisht pothuajse shumë e ulët në raport me ofertat e tjera akademike që ofron universitetet tjera dhe ne sigurisht ishem mund marrim Universitetin e Tiranës ku tarifat e tij janë shumë më të larta se ato që ofron Universiteti Fanoli. Por nuk është çështja vetëm tek tarifat, ju e përmendët pak a shumë, por ka një gjë shumë të rëndësishme në këtë aspekt që universiteti ka pjesën e akreditimit që është një element shumë i rëndësishëm dhe është ajo që ne duhet ta theksojmë jo vetëm tek daljet publike që ne bëjmë, por edhe tek çdo takim që kemi shkuar ja kemi shpjeguar studentëve se çfarë është akreditimi dhe pse është kaq e rëndësishëm akreditimi kur ata zgjidhin universitetin. Këtu doja të ndalesha dhe unë të flisnim pak më tepër dhe pak më gjerë për akreditimin e programeve të studimit që ofron Universiteti i Korçës, sepse mjaft e rëndësishme është edhe akreditimi i programit që zgjedh një maturant ose një student për degën kudo të studiojë. Pa është mjaft e vlefshme të thoja. Me thënë të drejtën është gjë më e rëndësishme në gjykimin tim, pjesa e akreditimit dhe momenti kur studenti zgjedh të studiojë në një program studimi, ai duhet së pari të shikojë nëse institucioni është akredituar dhe programi është akredituar. Pse i ndava të dyja? Sepse ka dy procese akreditimi, është procesi i akreditimit institucional dhe procesi i akreditimit të programeve studimit. Në fakt Universiteti Fanoli prej vitit 2017 është akredituar për 5 vite. Do thotë ka marrë akreditimin maksimal që po themi jepe nga Agjencia Britanike e Sigurimit të Cilësisë dhe mu themi që përmes akreditimit si të është vlerësojt cilësia e mësimdhënies në universitet. Po jo vetëm cilësia e mësimdhënies, por edhe cilësia hapsirës logistike, cilësia e programeve studimit, si gjendet programi studimit në raport me tregun e punës, pra janë njësër faktorës të cilët përmbledhin si të është cilësin e së pari institucionit dhe së dyti programi studimit. Aktualisht, ne kemi certifikuar ose kemi kaluar në procesin e akreditimit një shumësi prej programeve studimit, por kemi edhe disa programe të tjera cilat janë ende në proces akreditimi dhe shumë shpejt në kohë dhe ato do marrin si thua zhvullin e akreditimit dhe ajo që vjen të theksohet është akreditimi në universitet. Institucioni ka marrë 5 vite, kurse programet e studimit marrin akreditim edhe deri në 6 vite, çka do thotë se cilësia është në nivelin më të lartë. Për t'ju bërë një krahasim me universitetet tjera, si shembull ne marrim Universitetin e Tiranës sepse Universiteti i Tiranës ai që përgjithësisht studentët kanë kështu si pikë synim. Universiteti i Tiranës ka marrë për një vit akreditimin, ndërkohë që ne kemi marrë për 5 vite. Kjo do thotë që ka një raport të ndryshëm, pavarësisht se jemi një universitet rajonal, ka një raport ndryshëm të nivelit cilësisë që ka vlerësuar në këtë rast Agjencia Britanike. Dhe kjo na bën krenar jo vetëm ne, por të gjithë stafin ndihmës akademik, stafin akademik dhe të gjithë drejtues të universitetit për cilësinë që ofron Universiteti i Korçës dhe për këtë akreditim që ne kemi marrë. Atëherë, siç mund t'jeni duke parë të gjithë, këtu përpara nesh kemi disa broshura të sjella nga ana juaj. Në fakt doja të dija çfarë informacioni mbarti në këto broshura për gjithë ata që nuk e dinë. Në fakt tu kemi katër broshura, të cilat përfaqësojnë secilin prej fakulteteve të Universitetit Fanoli, Fakultetin e Edukimit dhe Filologjisë, Fakultetin e Bujqësisë, Fakultetin e Ekonomisë dhe Fakultetin e Shkencave Natyrore dhe Shkencave Umane. Në fakt ato përmbajnë të gjitha programet e studimit që ka një fakultet dhe kanë programet e studimit bachelor dhe programet e profesionale dyvjeçare, sepse kjo është informacioni që maturantët kërkojnë, pra që duhet të marrin në këto momente. Dhe ato përmbajnë si thua pjesën e formësimit që ofron çdo program studimi dhe hapësirën që ky program studimi të jep tregun e punës të ardhmen për të punësuar në pozicionet e caktuara që ofron tregu i punës. Dhe së fundmi për ta përmbyllur edhe një përmbledhje të gjithë bisedës që bëm, pse duhet ta zgjedhin gjithë maturantët Universitetin Fanoli këtu në qytetin e Korçës? Do ta nis nga ajo që sapo ne tham tani, pjesa e akreditimit është shumë e rëndësishme, pra çdo student kur do të vijë në universitet, së pari duhet të shikojë nëse institucioni është akredituar dhe programi studimit i është akredituar. Pra ja japi një vlerë shumë të madhe, jo vetëm për aspektin e cilësisë, por edhe për vlefshmërinë që ka kjo lloj diplome, jo vetëm në
tregun e punës në Shqipëri, por edhe në tregun e punës europian, sepse sigurimi cilësisë varet nga standardet e hapësirës europiane të arsimit të lartë. Kështu që shumë e rëndësishme së pari njëherë që studentët dinë që Universiteti Fanoli është një universitet i akredituar, ka një staf shumë të përgatitur dhe mund të them që është një nga stafet e universiteteve që ka kualifikime të duhura në rang republike. Gjithashtu përpjesën e anës financiare e thashë është një universitet që ka kosto minimale të studimit të tij, hapësira logjistike që ne tham dhe diskutuam me që ju ishit dhe studentët jona për pjesën e bibliotekave, laboratorëve, auditoreve e tjerë. Pra në tërësi procesi mësimdhënës është shumë i mirë. Gjithashtu mund të them që Universiteti Fanoli është pjesë e marrëveshjeve ndërkombëtare, çka i ofron studentëve mundësinë që ata kur bëjnë pjesë e universitetit të shkojnë në programe të ndryshme në universitete të tjera, duke kryer po themi një semestër në një universitet tjetër. Kjo bëhet pjesë edhe e programeve Erasmus Plus, pra studenti mund të zhvillojë një semestër në një universitet europian dhe ne kemi raste suksesi të shumta të studentëve tanë që kanë shkuar në programe shkëmbimi, kështu që programet tona janë programe të cilat e gjejnë veten e tyre në tregun e punës dhe studenti në përfundim të tij del në tregun e punës. Një detaj shumë i rëndësishëm për ata studentë të cilët ndoshta duan të studiojnë për pjesën e mësuesisë, mund t'ju them me bindje që universiteti i ofron dy profile studimi brenda një diplome. Çka dua të them me këtë? Po marr një shembull për ta konkretizuar dhe për ta bërë sa më thjesht për ata që na dëgjojnë. Ne kemi programe studimi si për shembull histori gjeografia, janë dy profile studimi që ti merr një diplomë, ose po them matematik fizika, gjë që në universitet tjera nuk e gjen dhe prapë më rastin e Tiranës, qofse një maturant shkon në Universitet Tiranës do studioj vetëm matematik ose vetëm fizik, do studioj vetëm histori ose vetëm gjeografi. Ndërkohë që Universiteti Fanoli ka aspektin e duplikuar të profilit studimit, çka do thotë që studenti, kjo është vlera më e madhe kur studenti del në tregun e punës dhe pastaj e gjen më kollaj veten në tregun e punës. Pra është një avantazh për diplomën e tyre kur ata si thua shpërqasen me tregun e punës dhe mundësitë që ofron tregu i punës. Do thoja për pjesën e shembujve, nëse Universiteti Fanoli vazhdon me këtë ritme, nuk do të marrim shembull Universitetin e Tiranës, por do marrim vetë shembull Universitetin Fanoli. Patjetër. Kjo është edhe ndoshta një nga pikat tona strategjisë. Ideja është për të rritur sa më shumë efektivitetin në procesin e mësimdhënies, por edhe për t'ju krijuar maturantëve që janë tani dhe studentët tanë të ardhshëm hapësira dhe mundësitë tyre që të marrin një edukim jo vetëm pranë Universitetit Fanoli, por edhe për të studiuar në universitetet jashtë përmes programeve tona të shkëmbimit, programeve tona të binjakëzimit, kështu që shumë e rëndësishme që të gjithë maturantët të marrin këto informacioni dhe pse jo, Universiteti Fanoli është një krenari për rajonin e Korçës, për qarkun e Korçës, kështu që ne do vazhdojmë të punojmë fort që universiteti të jetë në ato nivele që duhet të përfaqësojë një institucion i arsimit të lartë. Sigurisht, dhe ne folëm gjatë me Romeon sot në studio, dham shembuj pafund, dham informacion pafund pse ju duhet të zgjidhni, pra ju maturantët që jeni duke na ndjekur ose edhe studentët të cilët janë momentalisht studentë në Universitetin e Korçës, dham mjaft arsye shumë të forta pse duhet të zgjidhni Universitetin e Korçës. Ne Romeo të falenderojmë pafund për informacionin që dhe me ne në studio, për informacionin që ndave, shpresojmë që Universiteti i Korçës të vazhdojë dhe të rritet akoma më shumë dhe pse jo me këto ritme që ka. Faleminderit juve për ftesën, është kënaqësi që ndodha mes jush në këtë mëngjes. Gjithashtu unë përmes televizionit tuaj dëshiroj të bëj një thirrje gjithë maturantëve që të aplikojnë në Universitetin e Korçës sepse kanë një mundësi shumë të mirë për studimet e tyre akademike. Gjithashtu, për çdo lloj informacioni që ata mund të kenë nevojë, mua më gjejnë shumë kollaj. Mjafton të në rrjetet sociale, qendra e karrierës së alumnit në Facebook dhe një mesazh i shkurtër aty dhe mund të më shkruajnë çdo moment. Megjithatë, ne kemi edhe faqen zyrtare të universitetit, ku ata mund të marrin çdo lloj informacioni, Universiteti Fanoli i Korçës ose në website unekorç.edu.al. Dhe gjithashtu mund të më shkruajnë edhe tek adresa institucionale e imja që është qka@unekorç.edu.al, kështu që në çdo moment që maturantët mund të kenë ndonjë lloj paqartësie për procesin e aplikimit të regjistrimit të tyre datave afateve kështu me radhë, mund këtë informacion ja vendos në dispozicion edhe përfitoj edhe një herë ju bëj thirrje që të aplikojnë sa më shumë për degët e Universitetit Fanoli. Edhe ne ju bëjmë thirrje në fakt të gjithë maturantëve që nuk e kanë zgjedhur akoma universitetin që ata duan të vazhdojnë. Universiteti Fanoli është një zgjidhje shumë e mirë dhe nga biseda që ne bëm dolën në pa ato karakteristikat edhe vlerat e këtij universiteti. Faleminderit edhe një Romeo dhe faleminderit që ishe pjesë e emisionit tuaj Mirëmëngjes. Këtu mbyllet edhe pjesa e tretë e emisionit tuaj Mirëmëngjes. Do të jemi pas pak me pjesën e katërt të emisionit, qëndroni me ne deri në orën 10.